e ke identifikuar në Tiranë, domethënë, sepse dihet që Tirana është zemra e Shqipërisë, po dihet që ka dhe shtresën gri më të madhe, sepse shtresa gri është dhe me zgjuar më këto që i shpjegon ti i din vetë, pavarësisht se zdalin në televizor, që janë bashkë apo si janë bashkë, sepse është shumë kollaj të ndjekësh paranë, qoftë dhe me pamje të parë se njerëzit këtu jetojnë. Por çështja është që në Tiranë, cilat janë shtresat, te të cilat ti shpreson dhe do t'i kesh target, për shembull që do marrësh më shumë vota. Atëherë, shtresat në të cilat shpresoj të marr më shumë vota, është shtresa e mesme e popullsisë. Janë është shtresa që ndihet e kërcënuar për pronën sidomos, shtresa që vuan varfërinë ekonomike, sepse shkaktar të varfërisë së madhe ekonomike dhe të le të themi të polarizimit ekstrem të shoqërisë. Shkaktarët janë këta që unë po kam dalë sot që ti denoncoj dhe të kundërvijem politikisht. Pra oligarkia politike, Tresha, Rama, Berisha, Meta. Dhe gjithashtu pres të marrë vota edhe nga biznesi madh, po që është punon me regulat, ekonomisë të tregut, me sakrific, me ndeshmëri, dhe t'i falenderojmë shumë që në mbajnë të punësuar një pjesë, një numër jashtëzakonisht shumë të madh. Nuk rrezikon ata biznesi madh të jenë dhe ata oligark, se jo, oligark nuk janë dot atë. Oligark quhet ai i cili e krijon pasurinë nëpërmjet ndihmës eksplicite të qeverisë në favor të tyre. I bie në prerë. Dhe i bie në prerë e mira. Ashtu. Kjo është e qartë. Pres të marr vota edhe nga le të themi edhe nga mosha e tretë. Pse nga mosha e tretë? Se moshën e tretë këta e kanë tallur në 30 vjet. Ato dy gishtat që ngritja i lartë, janë dy gishtat, janë realisht dy gishtat e mesit që janë futur në sy shqiptarëve për mos pa realitetin, u janë vënë në vesh shqiptarëve po mos të dëgjojnë zëra si zërat e mi, si zëri im dhe si zërat e gjithë atyre analistëve apo gazetarëve të ndershëm, të cilët ju tregojnë të vërtetën shqiptarëve. Dhe ju thonë që e keqja për ju është kjo klasë korruptuar politike. Prandaj, ato dy gishta, qytetarë shqiptarë ja prenë shpejt dhe i thanë ne nuk e pranojmë një fyrje të tillë. Dhe kjo tregon që niveli i analizës, niveli i deduksionit dhe niveli i perceptimit që kanë qytetarët shqiptarë që janë shumë i lartë. Dhe mua kjo më bën optimist. Edhe pse u futa vonë në garë, jam i bindur që do reflektoj në votë kjo. Uroj që qytetarët ta lexojnë drejt qëndrimin tonë dhe mesazhin tonë dhe pse jo, të japin një votë me bindje kundër oligarkisë, kundër këtij trinomi oligarkik.